Teut, mirë mëngjese. Mirë mëngjese, Teut. Mirë mëngjesi, agron mirë mëngjesi, Delfina, pra si që përmendën sot, me të vërtet është një mot me vranësira, shihet se gjatë natës ka pasur dhe shi, mirë po gjatë ditës, si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, do të kemi diell dhe vranësira kalimtare. Temperaturat do të lohatem prej 0 deri në 10 gradë Celsius, sa do të jetë edhe maksimale e ditës. Prishtina do të ketë temperatura prej 1 deri në 7 gradë Celsius, Peja prej 3 deri në 8 gradë Celsius, Gjakova dhe Prizreni prej 4 deri në 10 gradë Celsius, Mitrovica prej 0 deri në 6 gradë Celsius, Gjiloani prej 2 deri në 7 gradë Celsius, kurse Ferizoaj prej 2 deri në 8 gradë Celsius. E kemi edhe disa ngjarje të paralajmëruara për sot, apo jo, Teut? Po, i kemi edhe ngjarje, pra. Vazhdimi i seancës plenare të kuvendit. Në rend të ditës janë votimi për emërtimin e tre anëtarëve vendor të Këshillit Shtetëror të Cilësisë AKAS, propozimi për përzgjedhjen e një kandidati për gjyqtar në gjykatën kushtetuese, zgjedhja e komisionerit parlamentar të FSK-s dhe zgjedhja e një anëtari të KPK-s nga radhët e fakulteteve juridike. Kryeministri Albin Kurti dhe ministri i Shëndetësisë Arben Vitia do të marrin pjesë në ceremoninë e përurimit të projektit të MRI-s në Spitalin Regional të Prizrenit. Ministria e Ekonomisë në bashkëpunim me Gizin lansojnë platformën digjitale Moodle. Në kuadër të shënimit që 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës promovoi libri Ora e Kosovës, pavarësia dhe shtetë ndërtimi me autor ish presidentin Fatmir Sejtiu. Dhe krejtë e fundit, Forumi ekonomik i grave mban diskutim në lidhje me tërheqjen e ligjit të punës nga programi legislativ 2024. Ishim pra edhe këto ngjarjet e ditës, të cilat do të mbahen sot dhe sigurisht që do të transmetohen në edicionet e një pasnjëshme të RTK-s. Ju do të shkonin në Prizren të Uta, apo jo? A mirëvetja është. A mërvetja është? Okej. Te Uta e ka teritorika tjetër. Mërvetja është. Faleminderit shumë Te Uta për të informacionin. Mirë Teuta, faleminderit shumë.